Qeveria jon ka një plan të mirë koordinuar me gjitha institucionet lisbatuese dhe në çdo rast që do duhet që të jetë mbështetja kuvendit Shqipërisë për ndryshime ligjore në drejtim të forcimit të goditjes shtetit kundrejt krimit organizuar, kjo nuk do të mungojë dhe t'jeni të sigurt që në ditë vijim, në javën vijim dhe në muajin vijim do t'jeni dëshmitar të një force goditse të institucionit policisë shtetit të koordinuar me gjitha institucionet tjera lisbatuese në Shqipëri për të adresuar çdo shqetësim, jo vetëm të ambasadorit, por të kujdo qytetarit thjesht Republikës Shqipërisë për forcimin e shtetit ligjor në Shqipëri. Partia Socialiste e Shqipërisë prej momentit të parë ka thënë shumë qartë që ne i qëndrojmë marrëveshjes së 18 majit. Dhe duam që së bashku jo vetëm të bëjmë një reformë zgjedhore të rëndësishme, por të kemi mundësi që të adresojmë dhe çështje tjera dhe kemi bërë dhe një ftesë për krimin një tryeze politike për diskutuar çështje që nuk janë vetëm pjesë e reformës zgjedhore. E me gjitha të, si që dini, ne kemi shprehur dakordsin për ngritjen e këti komisioni në mënyrë të menjëhershme. Duhet ju them që opozita ende nuk ka gati formulën e tyre për kompozimin, pra për përfaqësimin, sa më parë ta ketë gati, sigurisht do të bëhet dhe vendimi për përbërjen. Komisioni reformës zgjedhore përbëhen gjithmonë nga një numër i barabartë majorancës opozitë dhe bashkëtrajtohen nga dy bashkëkryetarë, nga Partia Socialiste e Shqipërisë dhe nga Partia Demokratike e Shqipërisë.